Pak, shiko çka ka me vete. Hyt të Shiko çka shifsha ka me rob, vete. hyt Prit, të prit, shifsha prit. motrën. Prit Hy një rob shim sekond. çun. Mos Hajde shaj, na prit. dhijas, hajde na dhijas shifsha motrën. Dal Hajde një ta sekond. shi motrën unë dhe Diablo. Po të pres na Mos shaj, dhijas, prit, hajde. bro. Hajde të shifsha motrën. Dal Hajde një na dhijas. sekond të vëlla, No më, se way mbrëmë man. isha në Do ta kasino. shi motrën Diablo Isha kur në të kapi. kasino mbrëmë, dal. Diablo ka për ta shi fisin. Kështu ngja Ty, 20.000. motër. O Alu, të shifsha motrën, a ke që ku i parë ke na? 5.000 që Ka anglezë kushton ti në të shifsha Ui, Ka ui, për ta ui. shi motrën Diablo. Një sekond, Diablo man. ka për ta shi fisin. Diablo man. No way man. Diablo ta shin motrën ty. A në gjon, Dal një rëpshir. sekond dhe sa Nxirre tjera. loka racën në goj, ka për ta shi motrën Diablo. Kur të zej, o Diablo, o karder. Ta shiu motrën Diablo, të, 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 ju shiu motra taj. Allah dhe Diablo, kam respekt për ty e Diablo se je gango. Vdekshin rëp, je gango Diablo. Edhe juve e zhbit, ju lum, ke frikë, thot, për qa frikë bat pidh motra, ai është rëpshir. Ja shiu motrën Diablo, po se zuni nxorri atë plakun para se do ti më rëp që i ka pas me e vra qaj Diablo. E njoh unë Diablon qa tipi është. Po e njoh se çun allia si Diablo është rrit mrap. O vlla, e kam çun lagje është Diablon. E di Diablo, nuk flas kot. A kupton, si përmeni njerëz kot. Diablon e kam mrapa shtëpisë. Është rrit mrapa shtëpisë time. Ka pas shtëpinë dikur, tani se ka më. Unë e njoh Diablon që kalama ka për ta shi motrën ai po të zuni. Është i çmenëm ai Diablo, nuk i ha kari. A ke pa atë shifsha rëp si ta heq kapuçin, edhe me tënë që jam unë, ta shi motrën në pjell. Motër qim, o Diablo, amane ja shifsha rëp në pjell, apo vje herë në allias të lagja jote e vjetër. Apo vje herë në allias ja shifsha rëp se aty e rrit, t'ja shish herë fisin në gojë këtit. Motër shirit. Ka shajt HB-t, ka shajt çunat, pa i bo asi gjë. More fam, fal HB-ve të shifsha rëp. Edhe juve që e ndiqin do t'ju shirë rëp në pjell motër shima. Mos e ndiqni mo atë pjell motra që sha shokët e vet. Se do t'ju shirë rëpt edhe juve. Kush i është best friend do t'ju shirë racën edhe juve. Pjedha a motra, ka shajt shokët e vet që ka hangër buk. Ka shajt HB-t, ka marrë fal, ka marrë fam pjedhi motrës fal HB-ve, se kush pjedhin e motrës e njiftë atë motër shirin. Po kush e njiftë atë motër shirë, më po fal HB-ve e njoftën. Ja shifshin HB të motrën. Po ja shi motrën e Ervin Selita bë me e zënë ja shkardhen e rëp. Nuk ka lidhje Ervini, po o ky Diablo. E di si është ky Diablo vllai është vetëm për pau pau, Diablo, pau pau, ja u shin motrën. O Diablo, aman er hajde herë në allias t'ja hap live-in, ja shifsha rëp në pjell. Pa hajde er Diablo herë t'ja u shi motrën shtyne. Ti ja ke shi motrën, shkeno qa me tani, shkove atje ja shive rëp, je tregu burr. Rëp te motra, Diablo, ke respektin ti maksimal. Se është djalë pjedh motra, ka shajt tën shokët e vet. Pjedhi motrës, ka shajt çunat, tu marr buk, tu marr fam prej çunave, tu i shajt pjedhje robe. Bodhe si burri mirë, hajde të shif. Atë të lokacionin. Ku je të shifsha motrën? Çoj lokacionin. Hape kamerën. Ku je motër shim? Ku je të shifsha rob? Hape lokacionin. Hape lokacionin. Dil jashtë. Dil jashtë. O ta shifsha fisin pjell. O të shifsha motrën pjell. O ta shifsha O pidh rëpsh. O ta shifsha gjithë fisin. Qa të kesh në fis ju shifsha gratë gjithëve. A ngjoni? Pa lerë qaj gjithë ditën qa modifikojnë foto ata pidh motra. A kupton? Ja shi rëp në pidh, o, o guç, o të shifsha gjyshen, ta shifsha më të fortin e fisit që ke grun ja shifsha. Hajde në allias t'ju shi rëp krejtve. Dhe s'ma kari, as për fisin tat, as për pidhin e motrës tate, qa kesh, qin ke më të fortin fis, grun pidh ja shifsha. A në gjën, pidh rëpsh. Dhe s'na ha kari, as kushi, as qa ke, as pidhin e motrës tate. O Diablo, a shef qa atë lum dora mër Diablo. Ata lum dora mër Diablo, po unë ja shi motrën o, o Diablo. Unë ja shaj qa të ketë në fis, më të fortin e fisit ja shaj, o Diablo. A në gjon, o Diablo. A kuptoj që s'ma ha kari këtë ketë më të fortin në fis, ja shi grun më në pjell. A në gjon, o Diablo që ja shi motrën në pjell. Lumt kari që ja ke shi familjen, që e ke derdh në pluma atë motrë qirë. A kupton? Lumt kari, se unë ja shi rëp në pjell atit, dhe qin ka më të fortin në fis, grun pjell ja shi. A në gjën? Po kujt ja kari me atë që kam unë bishe, ja shi motrën pjell. Na kupton? Unë kam një gangster që ja shi motrën tanë Shqipërisë, bë me mra në qafë, ja shi rëp, me atë që kam. Kam njonin që s'ja përmend dot emrin, më të fortin e Shqipërisë, e kam këtu dhe ja shi motrën atit, edhe pidhit motrës atit. Çin të ketë më të fortin fis, ai ja shi grun mu më pjell. Ja kupton, kush do të jetë ai i forti, ja shi grun. Do më thotë mu më ke shajt grun, ta shi er, ta shi grun, para gjithë Shqipërisë. Ta shi grun se e ke këtë pidh ropshin. A kupton, dhe s'na ha kari, këtë këtë më të fortin fis, ja shi grun mu m'pjell. Kush do qoftë, e s'ma kari. A kupton, ja shi motrën. Kush do qoftë ai. Qin këtë më të fortin fis, grun mu m'pjell ja shifsha. E s'ma kari, jo burr të këtë bo, po pjedhin e rë vetë vetë. A kupton, ja shi motrën mu n'gojë. Ja shi rob Gucit edhe më të fortit fisit që ka Guci ja shifsha grun mu m'pjell. Po i dogji na haj karin. A kupton? Se gjë tjetër s'ka ça me na bë. Ja shifsha grun mu m'pjell. Ça me i thënë më? Ku kët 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 kët, or me emër tjetë. 10 vetat këtë vra. Ta shi grun. Anxhon. Edhe dy gota duhen dhe ta shi edhe gocën. Po ke gocë. Se pa le thoni, jo po është, ka kët, ka atë, o ja shi grun më të fortin që ka, grun pjell ja shi. Se kam unë një më të fort që ja shi rob të gjithëve këtyre të fortëve. A kupto, kam unë një të fort që i shi rob këtyre të fortëve. Sa me, sa për informacion. Edhe jam dhe vetë që ju shi rob. Pi 3-4 gota dhe ju shi rob. A kupton? Jam dhe vetë tipi që ja fus 3-4 gota dhe ju shi rob dhe vetë. A kupton? Them, ti je i fort, po të shifsha grun. Kidh robsh. O guç motër shimi, të shifsha rëp, na bo dhe si i forti. Kam kët, kam atë, të shim grun e më të fortit të fisit. Pidh rëpsh. Ta shi grun e më të fortit që ken fis, grun ja shi. Shifsha motrën pjell. E s'na ha kari fare, kush është i fort, ja shi motrën. Dhe me ti je i fort, po ta shi grun. Or jam kuj kam bo, ajo ta shi grun pjell, qa ke bo ti të shifsha rëp. Me pati qa bëj unë, të shifsha grun pjell. Po kujt ja kari më burr. Jeni mësu me këta kalamajt ju që kanë frikë, po kujt i kush ja shi motrat në pjell. Ku llogaris njeriu për të fort, unë i them ti i fort, po të shifsha grun mu m'pjell me që qeke i fort. Pranoje. Po Saranda, po ore, direkt. Tan Po venit. pse jep fam? O ja shi Gucit, me që thojnë është i fort, jep ka fam, fisin e fort, me që thojnë për Gucin, ai fort, ka fisin e fort, ja shifsha grun më të fortit fisit Gucit. A kupton? Edhe ja shifsha artan rëp. Jo grun, po ja shifsha dhe rëp. Po edhe A një kupton? pyetje, pse- po pse jep famë valla, pse jep O famë? ja Po, shifsha motrat, ja fam të i digjeneru si fis. Ju shifsha motrat si fis. A kupton? Adrenallia se t'ju shi motrat. Qin të kesh më të fortin fis, ja shi grun pjell. Kaq kisha me thënë edhe s'ma kari fare mu. Dash me di që unë jam tip që s'ma Po, kari, ja shi rria motrat. tek e rria atje tek ajo pjesa që ti di të bësh mirë. Po pra, po erdhi tu tu më sha grun këtu mu, tu nxjerr fotot pjesën e modifikume për tjetrin. grun time. Ja shi motrat unë. A kupton? Po pra, ata ku shiko, kupto pak. Po Ata ku ti ha mendojnë kare, se kush janë ata si ja shi gratë në nëpërmjet pjellë qiellve, pjesës kush do tënde. qoftë. Ja shi motrat. Ku ti ha kare, kush janë Edhe ata, ai, më plasin edhe- kare, kush janë ata, edhe ja ai, u edhe shiva Fajri. motrat. Jo, o kozak. Ja. Edhe, edhe ai, edhe Fajri duan duan të marrin famën tënde. Po pra, po unë ja u Tani shi, ti je mbreti. unë e, i edhe TikTokut. Fajrit, Tani në që të momentin ketë që më je të mbreti i fortin TikTokut, fis, s'ke pse se on nga dëgjo të puka dëgjo. i, ja shi rëpt edhe atit, që të ketë më të fortin fis, ja shi grun, ja shi dhe gocën, Ore, edhe kuptoj që u fëmin. vjen inat atyre tani edhe A kupton ti çfarë Ore. sharje shi bëj unë? rri vazhdo Shiko, se ata tërbojnë më shumë që ti po të vazhdosh atje si di ta bësh atë punën tënde. Po jo, Nuk ore, do ta kur bëjnë bëjnë ata presion, të o filani, o filani, ja shi më të fortin që kanë fis, ja shi grun, Po ja shi dhe gocën po kanë. A kupton? Shikon që vllai. As ma kari Vjen fare i se me selam se me Usait. futun çuna Je- xhaje, me futun xhaja këtu ne ja u shi rëp në pjell i mbyll si Po si rat, përmend ja u ata, mo, shi po. racën Nuk i në pjell. njohin fare ata ata. Ah, po se njohin ata fisin tim, se unë ja u shi rëp bë me përzi fisin. Ja u shi motrat atyne dhe pidhit motrës atyne. A kupton, fajerit ja, fajerit ja shi tan fisin, ça të ketë në fis meshkuj, ja u shifsha gratë gjithëve. A kupton? Edhe Gucci-t ja u shi rëp, ça të ketë në fis, ja u shi gjithë gratë. Shiko, E s'ma kari, jo vrasje të ketë bo, Furorën o e filani, o TikTokut. fisteku, ta shi gruni them. O, kozak. Je filani, po, të qifsha O, grun në kozak. pidh me që që ke Më filani. dëgjoj vllai këtu. Ej, Po vlla. furorën e TikTokut nuk ta merr dot njeri. Po se merr, se merr, po dun me na trem pidh ropshat, kujton se po trem na ne se ka kushuri, o ja shi rëp tan kushuri Vazhdo me vetë atë vetë çat. punën një ditë bësh Po mirë. ja shi mër motrat, këtë këtë më të fortin fis, ja shi rëp në pidh. Më të fortit i bi, çat këtë në fis më të fortin, atit ja shi rëp të parit. Nga kupton? Kam i shok, kam le kushurit e çuna xhaje, xhaja e këto, po kam njonin. Kam më të Mos më fortin thuaj, e se e ton di- e di Shqipërisë. shumë mirë, i njoh Që s'ja të gjithë. përmeni dot emrin. Kam një nga më gangsterat e Shqipërisë që ja shi rëp krejtve. A kupton, më i forti i Shqipërisë e kam vlla. Dhe ja shin motrën në pjell. Kush menon se është i fort, ai ja shin rëp në pjell. A kupton? E kam atë dhe më thot mu shiu motrat, më thot. Vetëm kaq më thot. A kupton, shiu rëp. Edhe po të kenë bole këta ja u shi gratë gjithëve. Këtyne, a kupton? Se kam njonin që është më i forti i Shqipërisë, po ç'a më të thënë më. A kupton? Do të kapin, ja u shi motrat në pjell, nallias janë. Vinë të kapin. Nuk Me Nuk telefonat e njoh, kam më nuk e njoh, gangsterin e shumë, Shqipërisë po problemi- që e kam pas ëndër me e njoft. A kupton, ëndër me e njoft, tani e kam vlla. Ma ka bë zoti risk, si thot Fire Motorshimi, ma ka bë zoti risk me pas shok më të fortin e Shqipërisë, që është më gangsteri i Shqipërisë. A kupton që si ja kari për asnjë. Është në burg. Po e po pse bie preu vlla, më thuaj do I fillon emri me R. Edhe i maro me R. R R. Po e- e di mu vlla se jam Edhe ja rritur me shi ata. motrat, kush Jemi menon në rritur me njërin ata, në gjë, ja di, shi motrat gjithëve. Kush do në njëri luftë, atë dal ta marr të kallashin, t'ja u shi racën në pjell. A kupton? U nisën, o ju shifsha motrën kush do të niset, thuj te pidhin më ta marrin dhe pidhin e motrës me vete. Ta marrin dhe atë të fortin, ta marrin edhe pidhin e grus të atit. Po vlla çka se do zbres unë, shiko pak, e, vazhdo atë që ditë të bësh mirë, o vlla. Mos u merr me Po. ta. Okej. Se u jep fam kot, pa lidhje kot. Po, më vllai, po. Hajde, bashko të përshëndes. Hajde, të rrit zoti, vllai. Omega Luxa, ikëm një herë, ju rrit zoti, në gjona pastaj.